Qa ty me m'prit, Kadri? Qa ty me m'prit? Fat, po çka kum bo i fat? Qa ty me m'prit, thash? Qa ty me m'prit, thash? Nalu, Kadri! Nalu, mos më... Mos më... Mos m'i prishe, kom, qa m'i prishe? Kadri, nalu, po thom. Nalu, o, nalu, o, Michelin. Nalu, mos më njek, po nalu, nalu, po më qërroni ka. Jo me qërru, po me të myt krejt, ku me të myt. Nalu, nalu! Po pse i fat? Po pse po më njek i fat, çka bona? Kush o Maria? Aha, e... O... Mari, Maria? Ma, Mari, Maria, kush o Maria? Ku pe njeh ti Marin? Ku pe njoh Marin? Qët letër e kom gjetën në pantollat tua, me emën të sajna. Ah, Maria! O, i fato i loqk, Maria është emni kalit. Është emni kalit, jena konë me do shokë në kalorim, ata i hypën kejt kualve, unë e hypa një pelës, është Maria e kish pas emnin. Pa, po që to e kjo i loqka, po ti, çka unë nxej sho shpirt? A mos pahiri ka ishtu një shleper? Ti mu këto rrena, hiq jom ka të besoj. Nuk jom ka të besoj Kadi. Nuk jom ka të besoj qa është kjo rrenë me këto pela këto lepra, qa e tu thonë? Oj, oj, fat, nga, nuk, nuk, si jam berrana, beso me vërtet, e gjitha është e vërtet, o, nuk të rej, bre. E dëgjova dhe ma herë nuk po të besoj. Thujem 100 herë 17 herë që është e vërtet. 117 herë është e vërtet. Kadi, Ha. nuk je tu më gënjy. Jo, i fatë, i zemër, ku të gënjej unë ty synin tem, shpirtin tem. Është e Ma, vërtet, që e ti loqë. se e din që s'e O shpirt, në nuk është e vërtet beson. O shpirt. Edhe unë isha shashtris me ta pas gjety një letër në xhep në selvera, pa diçka. Po, e A po di, po kupton? ma merr mendja. A e kam një ide? A i qojmë fëmijët sonte dikun në baj, e unë e ti rrim këqyrim film. A do të bëj kokoroshka? E bëni një kilogram. Syni, bërda, bërda, bërda. Këtë bala bala ka Bërda, më bërda. Auch Joghurt ist wunderbar cremig und Pizza erscheint heiß und lecker. Doch stopp. Hier ist nichts so, wie es scheint. Denn hinter all den schönen Bildern, Reklamat janë i zanë. Farbe, Rasierschaum und Menova që filmi thash ka dol Ja, kë. i ndërprej verbungje ty. A verbonge që të na. Tani zemrën të të rejtë. Se kam aty zemër. E ku unë që të tona? Kënek aty e bypass. Telefoni. Qu këshere. Ha? Ja, që po quna unë? Që po quna ti këshërë? Ja, ja, si e je trash, që unë shkoj. Hajde, që këshërë. Që unë po shkoj. Qude. Të si mbrojnë në shërdaj. Ha. S'po muj me të do. Që, që, Qu fat më së që, që po shkoj? Qu të telefoni. Nudeln reinmachen. Wir müssen Soßen abändern, damit die eine homogene Konsistenz haben und so weiter und so weiter. Doch mindestens genauso wichtig wie das Food Styling selbst ist das richtige Damit alles ästhetisch aussieht. Alo. Oj fat ja nisi. Das Wichtigste ist dabei die Kamera. A ja nisi? Po, loqik. Po se që tash pja nisi edhe këtu një i ri. Qyre ta Jean-Claude. Ha. E, më tha, qaj sot që më përmene, qatë kalin, që i kish emrin a Pelke, Po, Pel. Maria. Maria, po. Apo shumë inteligente si Pel. Pse? Po po të thirrë në telefon.